Jetojmë në kohët ku duke është shumë e rëndësishme dhe sigurisht të dukesh bukur duhet të vishesh bukur. Sot të vishesh bukur është pothuajse një domosdoshmëri, një njerëz që nuk di të vishet, deri diku është jashtë, po themi apo i gjykuar. Gjithsesi, në këtë botë që e ka kaq të rëndësishme këtë pjesë dhe këtë lloj konsumi, sigurisht që duhet kishte edhe profesione të tjera, por nëse flasim për realitetin e Shqipërisë, të gjithë duam të vishemi bukur, të dukemi bukur ndonjëherë edhe kur duhet jemi krejtësisht të çliruar, por çuditërisht, akoma nuk kemi një profesion që njihet shumë në botën e zhvilluar që është blerë si personal. Do ta diskutojmë realitetin shqiptar, por fillimisht një insert që ju informon pak a shumë rreth kësaj tematike. Ato në punën e tyre të përditshme janë sigurisht të fokusuara tek veshja, janë kostumografe, por edhe fashion editor, i prezantoj me njerë, vetëm ato e din ekziston apo jo ky lloj profesioni, nëse po, në çfarë faze është dhe nëse jo në nivelin e dur, çfarë e pengon. Miranda Dupi është një fashion editor, ka punuar sigurisht me klient që prej 20 vitesh në Greqi, mund të themi është nga ato të vetmit që mund të quhet sot një blerës personal. Për personazhe të ndryshëm. Do të më tregosh pak më vonë Miranda për historinë tënde dhe për eksperiencën tënde. Stella Laknori është kostumografe, është kuratore imazhi në filme, në teatr, është dhe drejtoresh imazhi në festivalin Hemingway Tirana. Para pak kohësh ne pam, domethënë që çdo gjë ishte rregulluar nga dora e Stelës. Mirëseerdhe Stela. Mirësevgjeta. Edhe Desantila Lika, që është kostumografe, drejtoresh imazhi në Radio Televizionin Shqiptar. Ka punuar për shumë reklama të famshme, për shumë sete fotografike ku është dashur të bëjë edhe blerësen, por në këtë rast jo personal, por për hatër të një produksioni projekti të caktuar. Miranda, ka blerës personal në Shqipëri? Domethënë, si është ky treg? Si është ky profesion? Nuk është i njëjtur nga të gjithë dhe e ngatrojnë, domethënë, nga një blerës personal në stilist apo në designer apo në fashion editor. Blerës personal është që ti të merresh me klientin tënd që nga fillojmë që nga dollapi i tij deri tek gjërat më intime, domethënë gjërat të brendshme, çdo gjë. Çorapi. Ai mos të jetë fare i angazhuar me këtë pjesë. Edhe në daljet e tij publike, në qoftë se do të jetë një njeri publik, ose në daljet e përditshme, duhet të ketë një blerës personal. Për sa vite u bërë në Shqipëri? Në Shqipëri po vemi gati 6 vite. Edhe ndërkohë një eksperiencë shumë më të gjatë në Greqi, në shtetin fqinj. Si e gjetë Shqipërinë në këtë fushë kur erdhe para 6 vjetësh? Kishte dikush një blerës personal apo dikë që ti besonte stilin edhe të bërit shopping? Nuk e dija që kishte, por ka pasur. Pau basa dhe një efen. Ata, domethënë, për shembull Niko, është Niko Kumani. Po, është një blerës personal. Edhe të tjerë që unë nuk i njoh dhe nuk kam marrëdhënie me ta, por mbase vajzat sigurisht mund të kenë një informacion tjetër. Po, Stella, që nuk e kam pasur, nuk e di. Do të tregosh pak më vonë këta blerësit personal për kë blejnë? Janë detyrimisht njerëz të ekranit edhe të spektaklit, apo mund t'jen edhe njerëz që nuk janë të njohur në publik, por sigurisht kanë një lloj standardi jetese dhe koha e tyre është aq e çmuar sa nuk mund ta harxojnë atë për të bërë shopping. Ka plot. Ka blerës personal, Stella, ke bërë blerje për dikë? Të jesh blerës personal, që këtu fillon pjesa që ne bëjmë një lloj diferencimi nga artisti, le themi, ose nga mënyra se si neve duam ta shprehim të vetveten apo qoftë edhe personazhin. Prandaj dua dal tek ajo që ne përmendëm që a janë njerëz të famshëm gjithmonë apo janë edhe njerëz të thjeshtë. Ka edhe njerëz të thjeshtë, të cilët në radhë të parë, kjo është pika kyçe e këtij lloj profesioni, le themi, ka nivelin ekonomik. Dhe kur këta kanë nivelin ekonomik që mund ta ketë kushdo, pra jo vetëm një person i cili është detyruar dalë vazhdimisht në televizion dhe ka nevojë të ketë një person i cili dekuron imazhin, por dhe një person tjetër i cili thjesht ka mundësi ekonomike, është i dhënë dhe është i interesuar që të ketë një imazh sa më të kruar dhe sa më mirë. Prandaj bëhet kjo lloj ndarje që nuk është në nivelin, le të themi, artistik të mirëfill, personal shopper, do thotë dikush i cili ka vërtet shije shumë të mirë, siç neve pamë edhe nga para momenti që po shihnim të montuar që nuk është të thënë që të ketë një shkollë të mirëfillt apo le të ketë një master. Është njëri me shijeve që të njeh shumë mirë. Sigurisht duhet mbase kur ai ka edhe këtë lloj shkolle pa diskutim që është akoma edhe më mirë, dhe ka persona të cilët tash në Shqipëri, le të themi së fundmi është vënë emri, sepse gjithmonë në Shqipëri zhvillohet si profesion dhe më pas ti arrin dhe kupton pse çfarë emri ka ky profesion. E para, ekziston në Shqipëri për të thënë që përveç në një rasti përjashtimor që mund të jetë Miranda, mund të jetë Niko Komani apo ekziston në Shqipëri?
si profesion këta. Domethën ka njerëz që kanë një personal shopper. Ka përshtypjen se po përmendim edhe Nikon, se kam edhe gjatë. Nuk është këtu, po e përshëndesim. Po e përshëndesim. Kam përshtypjen që edhe vet Niko ose dikush tjetër mund të flasë edhe për eksperiencën time, nuk është se kanë ordrat nga personal buyer. Ai është nuk është tamam profesion në Shqipëri. E kuptova. Për shembull, un personalisht e kam bë. Kam bë për miq të ekranit, për njerëz për kështu. Mane në fund ditës mane e di si kam vuas pagese, kam thon miq vesi merret lek, a e kupton? Ash vetë për diçka të tillë, për shopping. Për diçka për shop, bravo, për shopping, sepse e kam pa po që kur kam punuar në projekte të tjera, më shumë për reklamë, për filma, për gjëra dhe i kam thon në formë mënyrë dhokari regjizorit, aty në reklamave, si më thon, dikujt tjetër, jo vetë aty producentit, jo si më thon presorit ose VIP-it ose dikujt që duhet. Sigurisht ai duhet mundi mirë, është shumë e rëndësishme opinioni i atij, po i para është produkti që të shesin, nëse është komerciale puna, nëse është më krijuese, skenari është më gjëra të tjera. Megjithatë, Desantila, ty të ka ardhur keq apo zor? Dhe e ndjerë vështirë që miqve të tu të kërkosh, para për t'ju bërë, për t'ju blerë gjërat, por kjo është një punë e vërtet. Dhe me thënë, të shkosh dhe të blesh, apo të bësh garderobën e një sezoni, apo veshën qofte edhe për një ditë të caktuar për një person, është punë e lodhshme? Shikot i lënsen, që se ti e vesh për një festival, për një koncert, për një event, për një klip, atyre është punë. E rëndësishme është të dalim mirë. Ai personal shopper duhet me shku me vesh mirë edhe kur shkojnë në pazar, edhe kur shkojnë në një event tjetër, edhe nosha s'është koncerti i jetës, po është një dalje si gjithë të tjerat. Dhe ai do të jetë mirë dhe të duket mirë. Po, kështu që ai është profesioni, si më thënë, ndërkohë besoj që ka një njerëz që mund të njehë një VIP në çdo hap të ditës. Sa nosha në politikan, nosha. Kjo është edhe komunikimi pasaj. Jo gjithë e përnën. Sa do që marrë një personal shopper, ti ke rast edhe të huaj, sa do që marrë një personal shopper, ka personet cilët janë vërtet, vërtet shumë strikt në atë loj dëshirë që ato kanë vetëm për të bërë, ose për të stisur, apo për të paraqitur në atë loj mënyrë. Ndo njëherë, do më shumë shërben si një person i cili nuk ka kohë dhe qonë dikë që të blejë dhe marrë i gjërë, sa të kryoj stilin. Sa punë e vështirë, sa punë e vështirë është, Miranda, për shumë për të shkuar, për të blerë një veshje. Është shumë e pak, do me të shumë sa shumë orë, kohë, nerva, stres, kalon ti. Këtë shpjegim për këtë të tajap, do të tajap për njerëzit që janë publik, apo për njerëzit që janë një publik? Si të duash ti, mi e të dyja rastet. Për njerëzit publik. Që të kupton njerëzit që kjo është një punë e vërtet. Është shumë e vështirë dhe të heqë një stres të jashtëzakonshëm, se për të dalë dhe për të dukur dhe për të shprehur atë që ti do të jesh në atë ambient që ty të kanë ftuar ose ti je në një koncert ose je në një event, pos diskutove, pos duhet të jesh i kuruar mirë, nuk ka nuk mund të përsëritet një gabim i tillë dy herë. Jo. Edhe ata që e kanë bërë këtë gabim, i kanë rënë telefonit sikur edhe në rast urgjent, do të thonë në momentin e fundit, të lutem, po shumë e vështirë, aq dhe e bukur. Në fund fare kur ti shikon klientin tënd, që ai është i veshur sa bukur dhe sa kohë të lënë në dispozicion për të gjetur ti veshjen e duhur për një ngjarje të caktuar, po themi që është event i rëndësishëm. Për shembull, siç është një projekt, siç është një kako që ti të mendohesh, të bësh, të ulesh, të diskutosh çfarë do vishesh, çfarë do bëhet. Po në qoftë se nga një televizion është i ftuar në momentin e fundit, nuk ka kohë që të mendohem. Unë atë moment lajmërohem Miranda, nesër unë jam e ftuar te Joni Dashëu. Çfarë bën Miranda? Miranda urgjenca. Fillon bën telefonatat me butikën, në qoftë se nuk ndodhem në Tiranë, se ka veshje edhe nga WhatsApp-i Joni Da. Për shembull. Ti nisin me foto e të thon nesër dua këtë. Unë këto kam direkt aty në një kanape ose divan ku janë. Bën rroba, kjo shkon me këtë asesor, këtë puc, këtë bërzuluk dhe ti je yeah, okay. Po ka dhe këto raste që ti je i lajmëruar për eventin, ke bërë përgatitjet, ke dalë me vet personin, klientin që ti do t'i bësh veshjen dhe kjo është më mira, më e bukur dhe ka rezultat më pozitiv. Po sigurisht sepse ti nuk je detyruar t'ia çosh aty dhe pastaj ti kthesh nëse ai nuk i pëlqen. Domethënë gjëra që merren në prezencë të ti. Edhe kjo është bër, por ta na shkalojmë këtë, se në fund fare si thatë Attila ne jemi miq. Po, pa sigurisht, çdo lloj pune dhe çdo lloj profesioni ka momente të vështira. Unë jam shumë njerëz që punojnë, dua të them që i kanë dhe mi dhe janë artistë vërtet, për sa i përket artit. Por kanë dhe njerëz të tjerë që nuk janë në media, janë njerëz si të themi, jo politikan, janë njerëz që merren me të rëndësishëm, se çdo njeri është i rëndësishëm për veten e tij, por që filloi që nga dollapi, që u bëj në çdo sezon që ndrohet, u vendos një rregull në dollapin e tyre, çfarë kombinohet kjo apo ajo, dhe ose
më marrin diku me vete, shkojmë në një vend jashtë, zgjedhim çfarë duhet për këtë sezon. Dhe unë pagojmë për pjesë e zgjedhjes. Ti pagojmë, ka qenë kaq e thjeshtë që po themi klientët e tu, nëse do t'i quajmë klient, sepse sigurisht ti më the që i ke miq, edhe nuk mund mos kesh mik dikë që je kaq i afërt me të, hyn deri në shtëpi dhe rregullon dollapin, edhe blen deri tek të brendshmet. E kanë pasur kaq të thjeshtë ta kuptojnë që ky është një profesion dhe që kjo është një punë që paguhet për të vendosur tarifa me mënyrën si do paguhet njeriu që do bëj këtë punë? Ka njerëz që nuk e kuptojnë, po fatmirësisht unë punoj me njerëz që janë me mendje të hapur, që ata studiojnë, që janë të e din çdo të thotë kjo. Dhe për, në finale, përveç pagesës që unë marë, kam dhe një dhuratë vogël që... A, që ata mundohen të ta bëjnë që ti thjesht e knaqur. Po, e ndjenë dhe e bëjnë. Dua të di në një eksperiencë, në një histori, në një moment që realisht ja blen të tregohet për publikun, për të kuptuar paka shumë si funksionon blerësi personal në Shqipëri në 2017, në këthemi pas pak, sepse tani do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Përshëndetje gjithëve. Un jam Jonida Sheu dhe kjo është Pasdite në Top Channel. Do t'ju lutesha të klikoni këtu për t'u regjistruar në kanalin e Top Channelit dhe të keni mundësi të merrni në telefonin tuaj pjesët e fundit të programit ton. Ndërkohë, të klikoni edhe këtu për të parë videot më të shikuara. Faleminderit.